Kujen youtubera, kujen gamera, mirë sërët në Game Cost TV, unë jam Eci, u këthuj me këto eksperimente tona që kanë me orë gjithë dit që tje lërgë, po shijet një tubë njerëze, jënë 52 vetë edhe dëna mi provu me njerë që tash mi shkeli 52 vetë. Qa mundë mi u bo? Do kan... Ej, kan pështu! Tash na, ju him kështu. Qyrim... Njove që kena vro. Me sa herë duhet na mi vro qëta. Do t'ka dole mi shkel. Ju në shpërndo. Se jeni shpërndo? Para me ndonë njerëzit sa të fort për utullojnë kjerini. Mduhet me marë blindin. Ta shë tjetër mua bet. Qyrim... Ako me konë na i një gjallë për juve. Qëtash juve që ju shkeli. A, blindi është i fort. Ta shë du mi qitë këta njerëzit në rend. Edhe mi shkeli si sikur... Sikur... Sikur Lego ato. Ta shë qesim në vend, bashk me juve. Edhe ju him rand. Se këta jenë shpërndo, këta dëna milion, këta pështun. Këta që e kanë pos. E krytem na, qëren i randin të prit me dek. Që kjo është e randi që... Kena mi shkel me first person, krejt këta. Pritni, pritni, veç të morim hezë pak. Qëtash është bol? Që? Shkojmë tash. Bonu një gati! Bonu një gati për shkeli jërë zakonisht të modhe. Bicin vetë. Aaaa! Ma ndalin kjerin e! Ma kanal kjerin. Shpicin ma kanal 100 vetë. A mbet e dikush? Që që? Po mu ishim ju bo kur gjo heq njerëze. Qërni tash e kena kerin full me arm. Qërni me zola keri. Qërni qa i kena bo kerit. Tash? Nja dëna mi kall që ta. Me RPG. Para se në orte këta. Që kjo masakër. Kupu më kalkeri. Dolim jashtë shpejt. Që ta shë keni zbulu se më Superman? Ghost Rider. Burn, bitch. Ta shina Ghost Rider i vërtet. Flame. Aja kol njerin. Apo do një me hyp, ej. Shumë jo me fuqishëm, veç këshën ishto. Ghost Rider os... Te pri mirë, që ta njerëzit më vjen keq se shumë njerin sa dhe ku masakru. Kena masakru njerëz, kena bo masakra. Qërni diçka që s'keni po dheri qëtash. Qërni qëtash. Shvecia shumë e madhe. Kur s'kom goj qëka që shpejt. Ule jam flash. Bu edhe me fituru. Qëri breakdance. Breakdance. Duhet me ndru pak karakterin. Qëri qërë duhet mi kall njerëzit. Veç këshërni du afru ka dale. A do t'kallet ky. Qa që jam i nëzit. Ko.
somost köfucsijájáme, somost téprprni nyéri, vesz meg a lúcs, és tudsámi kal, ost som, ez a persz dék, itt új kal, csöri dékun porszor. Kan hék, tanyerzit me múszad, nuk a múlt me kér, mi bokkur zsó, pocsak tudsá, iken a kal, iken dég, kerejtsta. Ma spanzeni për t'mode se unë jam shok juj, nuk ju trahtoj. Nëse keni dit ku i kom krevetin, që ku i kom krevetin, krejtë është t'u fluturu, kreveti jem fluturon. Që t'u që me ushtru në avyn. Ushtrime duhet mi bo, ushtrime të mëngjesit, sa u qunë pishtratit. Këj karakteri jem nëse keni dit ka shumë super fuqi si që shë kini po e ka shtratin najer edhe i kal njerëz, po e ka edhe një super fuqi që do t'ju lepa frym këqyrën i qëta. Që që shë qoj njerin, që shë qoj edhe lëshoj qërëri. Kjo është ajo super fuqi që une livres me sytë e mi qoj njerëzit qërëri. Që që shëllëshoj, cak. Ta shubona një karakter ndryshe. Cilë jo mund, hadë. Hadë. Kush ka mendu dhe të shkrun bile aforcis, që? Cilë jo mund? Ha? A mund në vetit cilë jo mund? A mund në vetit cilë jo mund? A më gjete ta? Ta është kini gjete, zdi a kini qëlluju. Qëri ta është krejqëta si kur unë e jonë, i bënim kopi, dhe ta është do nëmi t'ju hi me autobus. E morëm në autobusin, dhe po largohem, do nëmi këqyrë, ku mundëm me mi bot diska që ta është me autobus. Shumë dopt që kena mi u bo me autobus diska, po mundëm me provu, pse jo? Ku jeni kopjat e që ti që po granë autobusin? Para me ndoma ka nalë autobusin e... Prit? Pse ma keni nalë autobusin e... Kjo shkeri... Shqe s'po unë një shkeri sa të forqë që s'ta njëzit! Hajde! I shkeri ato edo... Ahaha! Shkelja dhe do. A kini pështu, a? Jo edhe shumë. Tash na bojmë eksperimente tjera me juve. Qëto garantë se kini prit? A? A e kini prit qëto? S'po du mi fry me tenk, po du mi shkel me tenk qëta që jo në bet. O, tenka o që ajo që ju bjen që ty në... Në fije. Shumë edhe i gjiro. Cëllë pëtin me këtë që vallë e për juve. Breakdance. Këta i kom të mirë se nuk t'i vresin, gjithë. Kur i shkeli. Edhe qohen. Kvotin. Kopshta. Qëta e kom shkru mu? Që kjo pi detonimit veç u ull, a? Ko? Apo tut është, ja? Ade. Ty du me t'lon gjall. Ty du me t'lon gjall se ti e une, une e më ti. Qa e t'u lyp ti? A i keni dit shok se si te këthej ta shpinën këta kanë mukon në dhe shumë vetë tjerë. Si kur une qëta që i kon vra, po të gjallë kanë me konë. O pet jeni qua ju, a? A me hi në tank, a mos me hi. Nëse din dikur shka o që kjo armë dhe të përkallë dhënë. Mosu... Ju e një bo spawn që të une mbas me e pa ditune, a? Cilit
Po i donë mi a prej kryt shtash. Shkoj njeri. Ti? This is Sparta. Krej du mi ju masakru, mos bëni spawn mo të une. Su ne kom kry the son of Rome. Di që shme masakru. Sa mirë pja unguli. Arë që mba shpinde kishe. Po desi mas mirë pi mbasit. Keti myta. Edhe një ka pështu që tu. Që ki ka pështu? Ej, ti ki pështu, a? Ika tje. Autobusi s'mund mi u bo kur gjo, une jëm qaj që ju bëj. A, sakica, ju që e një bo spawn tjerë me sakic kini me rogu. Aja tjetri. Qa shto? Gulja. Edhe këti. Gulja, myti. Nëse kini ju shok në ide qka me bo me këta, ose nëse qka do që ju bjen me në tregom një shkru një koment edhe une mundona me bo diqka ku shkru një diqka mas interesanti na e bojmë qatë video. Më mërmendje si ju kanë pëlqyë qëto video se të sodit mos arën me bo share like koment edhe ju e një të e këqyri qëto une ju mësot në Prizren qështu që e ka 8-9 këthena kismet Prizotit edhe janisi me vazhdu me bo video që një livriti njëri, ajde, shijem video në arshme, ju dua.